si të zini brumin perfekt për të bërë bukë në shtëpi. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Punimi I brumit të bukës mund të jetë një nga hapat më argëtues të përgatitjes së bukës. Ndiqni këto instruksione bazë për të mësuar se si t'i përdorni duart tuaja kur rrini brumin për bukë. Kushtojini rëndësi lartësisë së tavolinës apo pjesës ku po punoni brumin që të mos tërhiqni shpinën. Duhet të keni parasysh që të keni hapësirë për të shtrirë duart tuaja ndërsa punoni brumin. Kur punoni brumin, do të përdorni vetëm fundin, thembrat e duarve. Shtypeni brumin vetëm me fundin e duarve tuaja. Ndajeni brumin në gjysmë. Ngrijeni brumin në një kënd 45 gradë dhe punojeni me fundin, thembrën e duarve tuaja sërish. Vijoni ta punoni duke e ndarë dhe duke e ngritur për aq kohë sa mendoni se ka arritur një qëndrueshmëri të nevojshme. Gjatë këtij procesi keni parasysh. Bëjni pak me miell duart tuaja që mos të ju ngjisë brumi. Punimi I brumit shkakton shumë rëmuj. Mbani përparse që të mos bëni pis me brum apo miell veshjet tuaja. Mbani gjithmonë një kupë mas me miell ndan jush që ta përdorni që brumi mos të ngjisë në tavolinën apo vendin ku po e punoni.